Zoti qof me ju. Leksimi i Ungjillit shenjtë sipas Lukës. Në atë kohë, ja vëhen disa e i treguan që ka kishte ndodhur disa Galileasve gjakun e të cilëve Pilati e kishte përzierë me gjakun e flive të tyre. Jezus ju përgjigji: a mendoni se këta Galileas që sharuan kështu qenë mëkatar më të mëdhenj se të gjithë Galileas i tjerë? Unë po ju them, jo. Por nëse ju nuk thekeni ka hyj, të gjithë do të sharoni si ata. A kujtoni se ata që të 18 mbi të cilët e ra kulla e Siloes le i mbyti qenë më të mëdhenj mëkatar ndër të gjithë banorët e Jeruzalemit? Unë po ju them, jo. Por nëse ju nuk thekeni ka hyj, të gjithë do të sharoni si ata. Atëherë, u tregoj këtë shembol tyr. Një njeri e kishte një fik të mbjell në vreshtin e vet. Shkoi, kërkoi fryten e të, por nuk gjeti. Atëherë i tha vreshtarit: ja tash 3 vjet po vi e po kërkoj frytin e këtij fiku e nuk po e gjej. Preje, pse ta shfrytëzoj kot të tokën? Ai përgjigji: zotëri, lere edhe këtë vit që ta mik për rreth e ti qes pleh. Ndoshta në të ardhmen do të jap fryte, po që se jo, atëherë do ta presesh. Fjala e Zotit, lavdi ty, o Krisht. Besoj se edhe ju kujtoni disa vit përpara, jo shumë, ku ka qenë tërmeti këtu në Shqipëni, edhe këtu në Tiranë kemi lëkundë mjaftë, po dëmtime më të mëdha ka qenë Durrës, në Thuman e tjera, se me njerë doli shumë njerëz në televizor edhe disa predikataret duke shpjeguar me njëherë për arsye të mëkateve tuaja erdhi tërmeti. Tërmeti është ndëshkimi i Zotit, e tjera. Me nëse lexojmë Ungjilin që kemi lexuar tash, duket se ja është një shpjegim jo urt, është një shpjegim ndoshta bazuar më mbi frikat njerëzore, sepse çka është në vërtet planin e Zotit e mënyrën e Zotit në të cilin Zoti vepron ndaj njeriut. Jezusi thotë konkretisht, nuk ka një lidhje drejt për drejt për çka është një aksident ose një katastrofë ose ndoshta edhe një sëmundje edhe vullnetin e Zotit për me ndëshkuar dikush. Kjo është një vizion mjaft primitive që Jezusi fton që dhajnë masdor. Çfarë janë këta gjëra? Nuk kanë vlerë fare, patjetër kanë vlerë, po nuk janë lidhur për fati se ata që kanë mësuar dam janë më shumë mëkatarët. Varet nga sa kilo mëkatet kemi, aq kilo dëshkimet na vjen. Nuk ka logjika e Zotit kjo. As një logjikë shumë njerëzore, bazuar mbi mentaliteti e akmarrjes. Por Zoti akmarret ndaj ne? Jo, ai që erdhi në botë për me falur mëkataret, të gjithë jemi fajtorë ndaj Zotit, nuk ka ardhur për me bë akmarrje,
por me pajtu e me falë. Kjo është logjika hyjnore. Për të arsye, po ndodh gjanat e tillë, katastrofat, aksidentet, gjëra pa pëlqyesme që na godit, e që na mbajnë pyetje, pse ka ndodhur kjo, pse më ka ndodhur mua, çfarë faj kam ose kam pasur ata që kam mësuar një çështje të tillë. Atëherë Jezusi thotë në fund e fundit, të gjëra na përket, sepse jetojnë në këtë botë, jetojnë si krijesë. E çka kemi për me mesuar nga shenjat e tillë, as fakti se jeta jon është e brishk. E ky është shumë rëndësishme me kuptuar, sepse gjithmonë çdo prej nesh e njeriu në përgjithësi ka ide, o më mirë, iluzion për me dominuar çdo gjë e për me pasur çdo gjë nën kontroll. Per arsye që jetojnë në këtë planet që ka dinamikat e veta, kemi edhe katastrofa natyrore, i përket për botat në të cilit jetojnë, nuk varet nga mëkatet që kemi bërë. Por fatësi është kur ne nuk mësojmë mësimi. E çfarë është mësimi që duke me mësuar? Mësimi është ki kujdes se sot jeton s'noshe mirë, e nesër të shku në punë me makinë, ban një aksidente, e mas nesër janë të spitalu të rakë, të traumave. Sa herë ka ndodhur kjo punë? A për arsye të mëkateve, o ashtë për arsye se trafiku i Tiranës ka ligjet e veta, ose pse pa kujdesmëri njerëzore skakton aksidentet e gjana të këqija. Por mësimi është kjo, mendon për jetën tënde duke vlerësuar çdo moment që jeton, sidomos sot që je s'noshe mirë, sepse nesër nuk dim, sepse jeta jon është një jetë ashtu, brishk, mjafton pak për me prish çdo ekuilibër. Shumë prej nesh e kam përjetuar këtë gjëra, në mënyrë ose në tjetër, po nëse nuk kemi përjetuar personalisht, shikoj që ndodh në botë afër nesh, e mendojnë atëherë duke me shfrytzuar mirë kokë deri kur ka mundësi për me shfrytzuar. E për me shfrytzuar për çka, Jezusi thotë? Për kthimi, për me vlerësua jetën në sytë e Zotit, për me ndryshuar gjëra e gabuar që akoma ndoshta karakterizon jetën tonë. Mos mendon kanë kohë, du të bajnë nesër, janë akoma i ri, kemi kohë, sa kohë, pse të rinjtë nuk kanë aksidente, nuk kanë rastëdekjes mes të rinjve. Jeta është çka është. Shfrytëzo tani që je në kohë. Mos mendon do të kem kohë ku janë, do të shkoj, do të lutem ku janë në pleqeri. Jo, fillon tani, pse a je sigur që do të ardhë në pleqeri? E kur je në pleqeri që ke akoma qef për me, nëse nuk e mesua me bazë ku ke qenë njëri? Do me tha, koka është një luratë. E kjo lurata është gjithmonë një moment i aftë për me ba diçka vendintar për me orientuar jetën tonë si pas fjales e Zotit, si pas metimit e Krishtit, duke shpresuar në të, jo duke shpresuar në forcen tonë ose në programët që kemi ba. Sepse vërteta është se iluzionin tonë është se jemi pronare të kohës. Se koha në duar tona e programojnë si pas mendimin ton o pëlqimin ton çdo gjë. Por këta nxjerrje, tu kemi një disa vrasje gjatë në kryengritje,
ose në rastin e dytë as një kulla që ka renuar ashtu aksidentalistë në mes të turmes të njerëzve, duke shkatuar vdekja e disave. Mire, këtë gjëra ndodh vazhdimisht. Atëherë, a je ti në vërtet pronar i jetës tënde? Jo, je duke përdoru jetën tënde, po nuk je pronari, sepse nuk e ti që ke gjeneruar kjo jetë. Kjo jetë e ke si duratë, nuk e prodhuar ti jetë që ke. Si nuk e plotësisht në duar në tënde, kohë për me jetuar. Kjo varet nga shumë gjëra që janë jo programuar e se vjenë ashtu në mënyrë disa herë papritur. Ne kemi iluzion për me qenë pronarët e jetës e të kohës, por nga ana e fesë ne dim që vete një ashtë pronari, ai që la ka gjeneruar. E atëre kujtojnë se si kemi lezuar në lezimin e parë, ku zbulon emrin e ti, Zoti thot, unë jam ai që është. Veten ai është çka është. Do me thënë, asë gjithmonë i pranishëm, asë burimi e ekzistencës, asë ai që asë aferteje për të shpëtuar në çdo moment, sepse ne të nuk ka asë kalume, asë arme, por gjithmonë i pranishëm, unë jam ai që është, jo që kanë qenë o do të jem. Unë jam tani, gjithmonë, në mënyrë vazhdueshëm. Kjo është qenja hyjnore ndryshme nga qenjen tonë, që jeton në një anshim. Po anshimi është një pranishëm vazhdueshëm, që nuk ka ndërprerje në vetë. Vetëm ai ka kjo karakteristika, ndryshe nga ne që jemi krijesat. Për të arsye koha e jetës sonë kalon, e disa herë kalon në mënyrë papritur. Kjo është realitet, është realizmi. Jezusi ban një fjalim që është realistik, jo iluzion. Për të arsye vlerësojmë për gjana të rëndësishme çdo moment që kalojnë. Shikojnë jetën tonë si kalojnë koha e si spenzojnë kohën. Sepse shpesh dëgjoj në kontekste ndryshme njerëz që kur propozohet diçka, për shembull me bën një përgatitje spiritërore, me përgatitë mirë sakramente, nuk kanë kohë. Pyetja është, a ke jetë? Nuk kanë kohë. A pse e ke ti pronari i kohës? Iluzionin tonë është me që fati që harojnë që jemi pronaret e orës, jemi pronaret e një agjendë, jemi pronari i kalendarit, po nuk jemi pronari i kohës. Ne kemi mundësi për me catuar në orën tonë çdo alarmë për me bërë diçka, kemi mundësi për me shënuar në agjendën angazhimet tona si na pëlqen neve, edhe për vitet, kemi mundësi për me zgjelu një kalendar dielor ose hanor, me ndarë kohës si na pëlqen neve, po nuk jemi pronari i kohës e jetës, po jemi pronari i kalendarit, pronari i agendet e pronari e orës, që nuk është e njëjtë gjë. Kjo është urtia që na vjen nga fjala e sotme. Mam pyetje, çka komandoj unë në jetën time në vërtet, për çka është zhvillimi i kohës, sa gjatë është, o vetëm si mbushet në këtë moment. Sepse si do të mbushet nesër, nuk ka sikur fare. E këtu nuk duke me jetuar si një pasiguri, po si një angazhim me jetuar mirë momentin e sotme me gjana që kam vlerë për me qenë jetuar, e duke menduar se çka duke me ba patjetër, si ndryshimi i jetës, korrigjimit të veseve, kërkimit të faljes, gjanat e tij, duke me ba tash sa më shpejt.
Jo në vite ndoshta kur do të kemë, ti nuk je pronari për armën. E ke ndorë vetëm këtë moment që ke në këtë instant. Edhe pjesa e dytë që është një shembulltyr shkon në këtë drejtim. Plotson mësimi mbi vlera e kohës. Jezusi në tregon kjo shembulltyr i fikut. Një pronar që është hyj, pa tjetër, është Zoti, për që thonë Zoti, shkon me kërkuar frytet. Shkon të vreshtari, e thoi prerje, pse nuk ban fryt, sepse janë 3 vjetë që unë kërkoj. Me tingulon një fije veçant kjo 3 vjetë, sepse besoj se ka një aluzion nga ana e Lukës për 3 vjetë e predikimit e Jezusi në këtë botë. Jezusi erdhi e për 3 vjetë e ka ushtrua misionin e tij mesianike, sidomos nëpërmjet shenjat e predikimit. Mirë, për 3 vjetë unë kanë kërkuar se ky pema që është njerëzimi, që është Izraeli, ma jep frytet që kërkoj unë, frytet e hirit, frytet e pajtimit, e gjejnë veten fleta, do me thanë, veten aparencë, veten gjanat e jashtme, po jo me sostancë. Sostancë janë frytet, fiqet, jo fleta. Mirë, ata për 3 vjetë nuk kanë gjetur asgjë. Koha skadon, kalon koha. Jezusi, mas se kalon 3 vjetë në kohë, nuk vazhdo ma veprën e tij, se brenda këtë 3 vjetë e ka bërë të gjitha gjëra që ishte domosdoshme me thanë e me ba për shpëtimin e botës. Po nëse ti nuk e përfitua, nuk e filua me jep frytet e kthimit, frytet e pendeses, frytet e pajtimit me Zotin e me njerëz në këtë veprimtari që ban Zoti për ty, ndoshta nuk e shpres fare. Mos mendo që ka një armen, sepse vjen momenti të cili pema që nuk prolon ishe prej tokës, sepse nuk ka drejtë me shfryzuar kot toka. Por vjen një mesazh tjetër, që është mesazhi e durimit. Durimi që është shpresa jonë. Për të arsye, në qoftë ke akoma kohë në jetën tuaj, interpreton jo në mënyrë superficiore, por mendon se Zoti e ka durim me ty, ka durim me ne, ka durim me njerëzimin. Ta jep akoma një shtesë, një vit tjetër, në të cili ai që është vreshtari, Jezu Krishti që punon në këtë botë për shpëtimin e njeriut, e kisha se dhe përmjet sakramentet e sidomos fjalen e Krishti që predikohet, vazhdon me punuar në tokën e jetën tonë. Për rthimin tanë, për të ndryshua jetën, për të jep një shpresë e re, ke akoma, po kokë nuk asta pa fundë, akoma një vit e jo ma tepër. Akoma një vit e jo ma tepër. Ate kuptoni çfarë rastë në fjalimin që kemi sot, sidomos sistemuar në këtë kohë e kreshbeve, kemi akoma disa ditë, kemi akoma jemi në javën e 3, kemi akoma 3 javë paka shumë për ardhun e Pashkë, kohë kalon, po ti çka ke bërë deri tash? A ke filluar prodhuar ndonjë fryt? O je akoma vetëm me fleta? A ka filluar pranver në jetën tuaj, pse jemi në kohë e duhur? A ka filluar këta gema me zhvilluar diçka, me jep një shenjë jetës, o je vetëm një copë drur i vdekur atje në tokë? Kjo është pyetja që na vjen sot, besoj kjo është meditimi që duke bërë në këtë moment e në këtë javë. Por besoj se është momenti i përshtatshëm edhe për ju kujtuar se çdo vepra që bëjnë në kokën e kreshbeve, as pikërisht kjo punim që bëjnë në rrenjën e fikut, përse filon
me fitua gjalleri e me prodhuar gjithka. Pendesa që bajnë, shenjat të pendestare, lemosh, por mos harroni lutja e sidomos brenda lutjes një dëgjim ma i kujdeshëm e fjales e Zotit, edhe një dëgjim ndoshta ma e gjatë se në kokët e tjera, për me përfituar për këtë asë një kokë i bekuar ky. E për me ofruar akoma ma tepër një rastet të tillë, ju kujtoj se si familja gjithmonë në këtë periudhë kërkojnë një moment ma intensiv për me pranua një fjalë që prek në thellësinë që e njënton, që na kujton çka është pagëzimi që kemi marrë ose pagëzimi që jemi duke përgatitur. Ju kujtoj se në finimin e prillit, në fund të kreshmeve, në javën e fundit, me 4, 5 e 6, është një prente mramja, një shtunë e tjere, do të kemi një seminar, do me thanë, jemi ftuar me merë pjesë, jo vetëm në mesh, por me disa katekezat që janë njëri mbas tjetrin, në mënyrë intensive, për na formua një stimull fort që vjen drejt për Zoti si një hir. Ato mendoni se në këtë seminar, asë kisha ndërguar nga Krishti, e Krishti që vepron në të, në përmjet fuqia Shpirtit Shenjtë, që vjen si vreshtar, që vjen me gjalleruar jetën tuaj rrenje, që ndoshta janë akoma tu fjet, janë akoma në akull e dimnit, ndoshta dimnit e preokupimeve, dimni e zgjallimeve të jetës, dimni për preokupime që kemi për armen. Vjen Zoti, ju fut kjo pleh fuqishëm që asta fjala e Zotit, që jep ushqim rrenjeve të shpirtit. E shikojnë si pema jetë son, pema e fenë son, rigjallerohet duke filluar me prodhua jo vetëm fleta, por edhe frytet e bukur, frytet e hirit e Zotit, fryti e ndryshimet e vërteta. Qofle du Jezu Krishti.